ju mund ta kthene dhe ta shini seancën dhe pas votimit të deputetëve serb, të gjithë janë larguar nga salla dhe mes janë kthyer të shqyrtuar asnjë pikë. Në përputhje me unë mendoj se do duhet të ktheshin dhe të vazhdonte parlamenti punën e tyre dhe mund ta shini edhe në seancë se 68 deputet kanë arrit për shembull me plotësu dhe me ja bo këtë pa drejtësi veteranëve të luftës me ngritjen e dorës dhe me votimin e listës serbe. Aty të gjohet zonja Time Kadria e AK-s duke thënë se është tërpa e çfarë po ndodhë mënyra se si po votohet pra, sëpse i bie që vetëndose nuk i ka pasur disa deputet në Kosovë, nuk i ka pasur në Sancë, sepse për ndryshe, korumin e bën vetë, sepse e ka shumicën në parlamentin e Kosovës dhe nuk i duhet lisa sebe. Unë nuk kam besuar se do të kaloj dhe do të votohet ky ligj, por me gjithë atë mendime në listë sebe kaloj dhe tash jemi ku jemi dhe ne ditën e nesme kemi thirë protest që do të jetë e qetë, dhe ju kemi bërë thirrje që protesta tjetë e qetë, tjetë e dinjitetshme, sepse vetë lufta ushtrisë shqiptare të Kosovës ka qenë e dinjitetshme dhe gjithë ata që janë në këto institucione, pavarësisht pa drejtësive mrena, këto institucione janë të Republikës të Kosovës dhe ne do të kërkojmë në mënyrë të qetë, në mënyrë demokratike që në knelët kjo qeveri dhe mos të vazhdoj tutje degradimin dhe mos të injoroj kategoritë e lirisë si që janë veteranët, familjet e dëshmorëve, invalidë, po edhe kategoritë tjera që janë të përfshirë në ligjin për vlerat e luftës. Në fakt, ato tjetët që do t'ja shari, a mund të ketë tensione, sepse javën e kaluar kishte tensione? Pra ju përvuat, a përvuat se të vini me zërë, me dhunë në ndërtesën në mandit në Kosovës? Ndëgjo, zhgënimi është i madhë, paknatësia është e madhe, dhe ne ju kemi bërë thirrje që tjetë protestë gjithë popullore, tjetë e qitë dhe ne do t'jemi në balë dhe sot kemi pas edhe takim me policinë e Kosovës, kanë qenë në zyrat e organizatave të dalën nga lufta dhe ju kemi sqaru që protestën do t'jetë e qitë dhe ata jenë zëtu që do t'jenë bashkëpunim me neve dhe nga dishmeria e tyre, po edhe jo në është që kjo të kaloj e qetë. A do të hyni në oborin në kuvendit Kosovës? Do të shohim nesër se si do të veprojmë, me gjithat ne kemi thirë protest që t'jemi para institucionet, t'jemi para kuvendit dhe qeverisë Republikës. Po pse brenda në oborë, zoti Jashari, pra protestat, se unë ishë banë në shesh, te këta atri komtar, banë fjallime në dagën atje, nuk kam parë marët protest e cila futet brenda kuvendit Kosovës ose oborit prezencës, përveç nëse nuk është qëllimi për të hyrë brenda në objekt? Jo, absolutisht nuk ka qenë qëllimi dhe nuk është qëllimi ju në që të futën brenda në institucionet.